Gjukata e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Durrës është një godinë që nuk i përmbush pritshmëritë në funksion të dhënjes së drejtësisë. Për sa i përket godinës së saj, është një godinë me tre kate, një godinë ku gjyqtarët futen bashkë me palët në korridoret e saj, në të njëjtat shkallë. Kështu është shprehur gjatë një konference përshtyp mesditën e të enjtes zëvendës kryetari i institucionit Paulin Çera. Godina e gjykatës shkallës së parë e juridiksionit përgjithshëm në Durrës është ndërtuar në vitin 1961. Nuk ka qenë godinë përshtatur për gjykatën, por është përshtatur për çënë të tillë në vazhdimsi. Në vitin 1998 është bërë një rikonstruksion i godinës dhe pas atij momenti ka pasur investimet janë kryer vetëm për ta mirëmbajtur së godinë. Me implementimin të hartës së gjyqësore, organika e gjykatës është shtuar me 23 gjyqtarë dhe me 54 punonjës të administratës. Është bashkuar gjykata e rreth gjyqësorë Kavaj, një gjykatë vetme. Shtrihet juridiksioni i kësaj gjykate shtrihet në 4 bashki, është bashkia në Durrës, Shijak, Kavaj dhe Rrogozhi. Që do të thotë rritje të numrit të çështjeve gjyqësore që vinë paraqitet në gjykatë për shqyrtim. Rritje e numrit të qytetarëve që aksesojnë gjykatën. Kjo gjykatë nuk i përmbush pritshmëritë në funksion të dhënjes drejtësisë. Është një godinë me tre kate, është një godinë ku gjyqtarët futen bashkë me palët në korridoret e gjykatës, në të njëjtat shkallë. Kemi salla gjykimi të cilat nuk kanë as dhomë këshillimi, ndërkohë që duhet që gjyqtarët të kalojnë mes për mes palëve. Është një godinë që tashmë nuk i përmbush pritshmëritë edhe në kuadër të hartës së gjyqësore, por edhe në drejt përfundimit të procesit vettingut. Në gjykatë pothuajse ka përfunduar procesi vettingu për gjyqtarët kësaj gjykate. Sipas tij, ndër vite janë bërë shumë përpjekje që të mundsohet një godinë e re, e cila është mjaft e rëndësishme me ndryshimet që ka pësuar ky sistem dhe përfundimin e procesit të vettingut në këtë institucion. Përpjekjet për një godinë të re janë të hershme. Mund të fillojnë në paktën që janë me shkresa që nga 2014. Ka pasur një komunikim nga drejtuesit e mëparshëm të gjykatës me bashkinë, me ish KLD-n, pastaj KLG-n. Ka qenë premtuar për të dhënë diku tek muzeu sot për të bërë një godinë të re gjykatë prokurori. Për arsye të caktuar është anulluar dhe nuk ka vazhduar më tej si projekt. Përpjekjet tona kanë vazhduar edhe më pas duke vazhduar dhe në kohën që para 2 vitesh, kemi pasur komunikime me bashkinë e Durrës, kemi pasur komunikime me këshillin lartë gjyqësor, me shkresa përkatëse. Komunikimet kanë qenë jo vetëm si gjykatë, por kanë qenë dhe bashkarisht, pra me një shkresë të përbashkët së bashku me drejtuesin e prokurorisë, do kemi nisur organeve përkatëse, bashkisë, këshillit lartë gjyqësor, këshillit lartë prokurorisë, prokurorisë përgjithshme, ministrisë drejtësisë, me institucionet që merren me pjesën e menaxhimit të drejtësisë. Ka pasur momente të caktuar që ne kemi pasur sinjale që diçka po shkon pozitivisht, por deri më tani situata ngelet e mbetet të tillë. Sipas tij, një gjykatë model nga ana tjetër, ashtu siç duhet të jetë gjykata e Durrësit, do të rriste edhe besimin e qytetarëve tek drejtësia. Nëse bëni godin me standarde të mira, unë parashikoj edhe këtë gjë, sepse zhvillimi i gjyqjeve në sallën e gjykimit rrit besimin e publikut tek drejtësia, transparencën në gjykim, dhe shërben në fund të ditës funksionin e dhënës drejtësisë. Ambientet e papërshtatshme që disponojnë institucioni detyruar në fillim të muajit qershor dhomën vendore të avokatisë në Durrës që të shpallte bojkotin në lidhje me seancat gjyqësore.